Vajza e madhe e Bashës sot ka ditëlindjen, Elma i bën një surprizë modeste. Vajza e madhe e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha feston sot 14 vjetorin e lindjes. Me rastin e ditëlindjes ajo mori një urim të shkurtër në Instagram nga nëna e saj, teksa postoi një foto kur ajo ishte e vogël. Bashortja e kreut të Partisë Demokratike Aurela Basha shkroi me pak fjalë urimin: "Gëzuar ditëlindjen Dafina zemra jon." Paksa me modesti teksa publikoi në Insta story dhe një foto me bashortin dhe vajzën. Lulzim dhe Aurela Basha janë prindër të dy vajzave.